Hehehe, këshirne, veç këshirne. Hajde, sot jena pak me vonesë për pauzë, po dalë shpejt, po shkoj po marrë diçka në një vend ku i kanë super hamburgera. Shkoj. Please leave me alone, leave me alone. Dhe, që ku e dam. Qysh jeni? Jeni mirë? Kisha marrë diçka me veti. Ë, një si strip dip. Po, edhe qa tjetër? Spicy grilled chicken. Ose jo, që to hjek ma, pe marrë një burger. Okej, qato. Okej. Për me pi, alkohol zero. Sa krejt? Okej, e kemi edhe tripin nëse ja qëlloj 10 sekonda, win free burger. A kam veç një herë a tri herë me provu? Me të ngjofshëm, a bë tri herë? S'ja qëlloj. Hajde të shumë. Ja, ja. Hajde. Që herën e parë s'ja qëllova. Herën e dytë me tretën ja qëlloj. Ma e men. Hehe, këshirne, veç këshirne. A më shë, këto nuk e qëllojnë bash. Shkojnë edhe me një foto se po mendon që Peter s'është i sakt. Ja kum qëllu. Po, sakt është, shumë e mirë. E, që tash porosia u bo, na pe morë, e, fillim shumë, ha. E, shihemi njëri, tëngë, shihemi. Të e keni lokacionin e Excellentit është te kjo rruga e Kino ABC-s te tuneli hen edhe e keni lokalin e parë super burgera super sen.